Ja ngrit pantallon ato Gucci. He's worried about his trousers ripping. Edhe mua vlla, unë sa bleva një xhup edhe u çpua me pluma. Ore ishin ngrit pantallona tani unë si kisha para Worried valla. about ripping his trousers are ripped. I just Gucci, bought a new ndihmoj. North Face jacket and I got O bullet Gucci, holes. djo çika valla, se s'po më dëgjon, të lutem. Now je it's up mirë, Allah. I'm not listening. O Gucci, a je mirë Allah me këto plagët Allah, a? Oh, now he wants to know how I'm doing. Ure ky s'dëgjon keq zëri mua ti. Guys, I need a glove and snipe. Dore Ej, snipe. zëri me këtu. Hajtë kapim një 100.000 pikë të lungo. O Let's get Gucci, 100 keq people. zërin Allah, nuk të dëgjoj Allah. Keq zërin. Marina. Nuk po të kuptoj Muller Muller, kush je, Eriona Can you apo help me? Marina? O Gucci. O vlla. Po dëgjon. Çe? Oh, Marie Maria from a West Side Story. Ore të ty e kam mendin Gucci thot, po mirë unë po e thërras Allah. Pse re mua Gucci më ka xhan mendoj unë. Unë ja fundit s'kam bërë keq. Them se më ka xhan, nuk ka gjë me mua, po unë ai zonë E është plus. Muller Muller, nuk po të marr vesh. Tani bikja unë. Po e qenë si uesh aty. Ure ku është? Ue. Ku është qelti Allah? Ti pin cigare Allah. O fjeri qa bën Allah? Në Gucci do pin, mos u mërzit do pin cigare Allah. As Mos i ka live Allah, se ti ikën ama. Po, qa Kush është Muller Muller? A është shoqja jote kjo Muller Muller? Already broke. Can I get a glove? Ure qa? O bigu karteli.